Ngjarja tragjike të vdekjes së 23 vjeçare se ka konfirmuar edhe policia e Kosovës në raportin 24 orësh thuhet se viktima është gjetur nga patrulla policore gjatë patrullimit. Viktima vjen nga Ukraina. Djekës të gazetës Demos, ashtu si që ka informuar ekipi i gazetës Demos se në autostradën Arber Gjaferi është një person në skajtë të rrugës i shtrirë të cilën me pase ka konfirmuar edhe policia e Kosovës ku majori Ismet Fejzullohu në një intervist nga vendi ngjarjes për gazetën Demos e ka konfirmuar ku ka thënë detajet të reja rreth vdekjes së shtetasës së huaj. Si pas Fejzullohu, dyshimet e para janë se viktima ka vdekur nga një aksident. Sot dikun rreth orës 8, në sitë i juën patrullues ka arritur me identifiku dhe pastaj është ndalë ku e ka parë një femër rreth 22 vjeçare vdekja saj, e ka konfirmuar nga qendra mjekësisë familjare, gjithashtu prokurori ka dalë në vendin e ngjarjes. Janë duke u zhvilluar të gjitha hetimet të rrethonat se si është gjetur ky dhe pasojat, dyshimet se mund të jetë aksident, por hetimet vazhdojnë. Ka njoftuar majori policisë e Kosovës. Ngjarja tragjike të vdekjes së 23 vjeçare se ka konfirmuar edhe policia e Kosovës sot, ku në raportin 24 orësh thuhet se viktima është gjetur nga patrulla policore gjatë patrullimit në këtë autostradë. Njësitet relevante policore, prokurore dhe ekipi mjekësor kanë dalë në vendin e ngjarjes ku është konstatuar vdekja e viktimës. Autostrada Arber Gjaferi rreth orës 8 të datës 21.2.2024, patrulla policore gjatë patrullimit në rrugën autostradë kanë hasur në një trup të paje të viktimes femër shtetase e huaj. Njësitet relevante policore, prokurore dhe ekipi mjekësor kanë dalë në vendin e ngjarjes, ku është konstatuar vdekja e viktimës. Me vendim të prokurorit, trupi pa jetë është dërguar në IML për obdukcion. Rasti në procedurë hetimore, thuhet në raportin 24 orësh të policisë. Pra në bazë të informacioneve të para, afër trupit nuk është gjetur diçka dyshim, por që akoma nuk bie në rrethonat e vdekjes së saj. Siç kanë informuar mediat sot se viktima vjen nga Ukraina, Gazeta Demos, ashtu si që kam bajtur të informuar, qysh nga dita djeshme, do të bëj përpjekje që edhe sot të informoj me informacionet të reja dhe me detaje.